Përshëndetje, fëmijë të dashur. Shpresoj që jeni mirë. Sot në lëndën e matematikës do të bëjmë disa ushtrime së bashku, pra do të bëjmë ushtrime nga njësitë të cilat i kemi mësuar më parë. Para se të kalojmë tek detyrat, do të bëjmë një rikujtim. Pra, është fjala për detyrat me fjalë ose problemet. X-i e dim që në matematikë njihet si një numër i panjohur. Nëse themi se kërkohet që të rrisim për katër një numër, atë do të vendosim shenjën plus. Pra x plus 4. E rrisim për 4 herë, kemi të bëjmë shumë zim, që është x herë 4. E zvoglojmë për 5, kemi të bëjmë shenjën minus, pra x minus 5. Nëse themi të zvoglojmë për 5 herë, pra kemi të bëjmë pjestim, x pjestim për 5. Prodhimi numrave është x herë y, edhe y-ja pra në këtë rast dhe në matematik njihet si një numër i panjohur. Hirësi i numrave është x pjestim për y, pra rezultati i këtyre dy numrave. Shuma e numrave, x plus y, pra kemi të bëjmë mbledhje. Dhe ndryshimi i numrave, x minus y, pra kemi të bëjmë zbritje. Këto ishen disa regula të cilat duhet të dim që të plësojmë detyrat në matematikë. Kalëm të detyra. Detyra është, jam një numër më i madhë se 30 dhe më i vogël se 40. Shuma e shifrave të mija është i barabart me 4. E gjeni cili jam? Pra ta gjejmë numrin, thot që është më i madhë se 30 dhe më i vogël se 40. Pra kuptojmë që asnjëri prej tyre nuk është, por është një numër që gjendet në mes të këtyre dy numrave. Shuma e shifrave i bie që ai numër duhet të mblidhet me vetveten. Dhe në këtë rast, ai numër duhet të jetë i barabartë me 4. Ta provojmë numrin 31. Sepse 3 plus 1 është e barabart me 4. Pra kjo ishte shuma e shifrave të numrit 31. E gjetëm numrin. Detyra e radhës është. Shkruaj me fjalë numrat. Po i shohim numrat të cilat e kemi dhe duhet të shkruaj me fjalë. Numrin e parë do ta shkruajmë bashkë, kurse numrin tjetër do të shkruash ti në mënyrë të pavarur. Pra numri parë është 10.000 e 400 e 70 e 3. Pra numrin të cilin e shkrua me fjalë është 10.000 e 400 e 70 e 3. Numrin poshtë, që është 48.098, duhet ta shkruash ti në fletorën tënde. Kalojmë të detyra e radhës, të ushtrimi radhës. Shiko figurën dhe shkruaj elementet që janë. Pra po e shohim një bashkësi, dhe të cilën ndodhet një rreth dhe një katror. Në anën tjetër, i kemi kërkesat dhe duhet të shkruajmë elementet e këtyre bashkësive. Brenda katrorit. Pra brenda katrorit, cilat elemente janë? Është numri 1, numri 3, numri 7, numri 5 dhe numri 9. Këto janë vetëm brenda katrorit. Brenda rrethit, cilat elemente janë? Duhet të shkruash ato që gjenden në rreth. Brenda katrorit dhe jashtë rrethit, pra vetëm ato që gjende në katror, por që nuk janë në rreth. Tjetra, brenda rrethit dhe jashtë katrorit. Pra këto i shuan elementet që janë vetëm në rreth, por të cilat nuk janë të përfshira në katror. Dhe fundit, brenda rrethit dhe brenda katrorit. Pra cilat elemente janë. Shiko figurën me kujdes dhe më pas plotësoj elementet aty ku duhet. Vazhdojmë me detyrën e radhës. Gjej rregullin dhe plotëso.
po e shohim një skem të paraqitur me numra. Pra, para është 60, 6, lartë të kemi numër 7, dhe poshtë numër 17, me gjyrë të kaltër. Por mendoni, valë, se si është rregulli, si erdhi deri tek numri 17. Fillojmë fillimisht te tre këndërshat, 60 edhe 6. Shkojmë duke i pjestuar. 60, kur pjestohet me numrin 6, është rezultati 10. Tashmë, çfarë duhet të bëjmë që të marrim numrin 17? E kemi edhe një 7 lartë. Pra kalojmë numrin 10, që kemi fituar si rezultati i pjestimit të numrit 60 me 6, numri 10 mblidhet me numri 7, i cili gjendet me ngjyrë të portokallë dhe të lartë, dhe të rezultati 17. Pra kjo është rregulla në mënyrë të ngjashme dhe në formë të njëjtë, duke shkuar me këtë rregull, plotëso edhe dy detyrat tjera të dhëna. Besoj që ishte qartë, dhe i gati t'i plotësosh. Tani kemi një detyrë tjetër. Gjej hersin e numrave. Nën A, 966 dhe 42, dhe nën B, 3056 dhe 56. Kemi hersin e numrave. Duhet ta gjejmë hersin e numrave. Dhe kemi numrat 966 do të pjestohet me numrin 42. Pra shkojmë si pas regullave të matematikës duke njësuar. Numrin 42 duhet të pjestohet me numrin 9. A mundemi? Jo, sepse është me i vogël. Pra marrem edhe numrin 6. Numrin 96 kur pjestohet me numrin 42. Fillimisht, në anën tjetër të fletorës, do t'i bëjmë njësimet me shumë zemë. Pra, nëse 42-shin e shumëzoj me numri 1, del prap 42. Dhe kjo numër është shumë i vogël me 96. Sepse neve na duhet një numër që është afër numrit 96 ose 96. Provojmë numrin 42 ose pjestuesin e shumëzoj me numrin 2. 42 herë 2 rezultati 84, pra shumë i përafërt me numrin 96. Dhe shkruajmë hersin, 2 herë 42, rezultati 84. Këta dy numra i zbresim. 6 minus 4, 2, dhe 9 minus 8, 1. Vazhdojmë tash me rregulla. Numri 42 duhet të pjestohet me numrin 12. Pra, sa herë mund të shumëzoj numrin 42 që të fitojmë shifrën 12. Nuk mundemi, sepse është më i vogël, dhe me këtë rast e zbresim ose e ulim numrin 6. Tani, numrin 126 pjestohet me numrin 42. Kalojmë në anën e djathtë të fletorës dhe bëjmë tabelën shumëzimit me 3. Pra 42 herë 3 është 126. 42 nëse shumëzojmë numrin 4 është 168. Dhe ky numër është shumë i madh dhe të i kalon numrin 126 dhe pra është e pasakt. Pra numri i cili na duhet të vendosim tek hersi është numri 3. Sepse 3 herë 42 jep rezultatin 126. Këta numra zbriten dhe përfundon detyra. Që të sigurohemi nëse kemi detyrën e sakt ose detyrën e pasakt, ekziston prova. Prova bëhet duke shumëzuar hersin me pjestuesin. Në këtë rast hersi është 23 dhe shumëzojmë me 42 me pjestuesin. Dhe del rezultati 966, si që përshojmë edhe poshtë me gjyrë të kuqe të prova. Pra detyra është e sakt. Kështë shpjegimi i sqarimit të detyrës së hersit të numrave, ku në formë të njëtë, duhet të pjestosh ose të gjesh hersin e numrit 3056
dhe 56 tek detyra B. Besoj që tashmë i rritur dhe nuk i ke problem detyrat me pistim që të zgjedhësh në mënyrë të pavarur. Detyra radhës është: në një lagje janë dy kopshte për fëmijë. Në kopshtin e parë janë 4569 fëmijë. Kurse në kopshtin e dytë 120 fëmijë më pak se në kopshtin e parë. Sa fëmijë janë në kopshtin e dytë? Pra, në fillim i patëm sqarimet se cilat shenja duhet vendosur kur kemi detyra me fjalë. Pra, unë e kam bërë vetëm në mënyrë figurative dhe shkurtimisht, por ti duhet ta zgjidhësh në mënyrë të rregullt dhe ashtu si duhet të zgjidhet një detyrë e tillë. Pra, kopshti i parë kishte 4569, kurse kopshti i dytë kishte 120 fëmijë më pak. Në këtë rast, unë e kam marrur atë nga kopshti i parë që ka pas 4569 dhe nëse është më pak, pra kemi të bëjmë shenjën minus ose me zbritje. E kemi zbrit me numri 120 dhe dhe rezultate 4449. Pra kopshti i dytë i ka 4449 fëmijë. Detyra radhës është: plotëso shprehje të dhëna. 140 më shumë se numri 1362. Cili numër duhet të vendoset në kolonën e parë? Pra 140 më shumë. Më shumë është me plus apo me shumëzim? Kujto nga sqarimet të mëparshme dhe do ta kesh më lehtë. Kolona e dytët, 367 më pak se numri 3762. Pra dhe këtu duhet të shkuash numrin dhe më pas të gjesh edhe rezultatin. Kolona tjetër është 42 herë më i madh se numri 326 dhe fundit 56 herë më i vogël se 8. Pra vetëm ke kujdes se cilat shenja ose veprime matematikore po i vendos. Unë besoj që fillove të zgjedhësh tashmë dhe i ke gati të përfundosh. Detyra e fundit është lidh me shigjet numrin me klasën përkatëse, pra të rendit të numrave. E kemi numrin 88546. Pra numrin e kemi ndarë 8, 8, 5, 4, 6. Dhe në anën tjetër i kemi klasën. Pra numri 8, të cila klasë gjendet, gjendet të klasa 10 mishëve, sepse është numri 10 mishë. Numri 8 tjetër, qëfar me ndonë? Ku duhet të vendosur? A duhet të vendosur të 10-shet, të 1-shet, të 100-shet, apo të këmishet? Po, pra, duhet të vendosur të këmishet, të lumët. Në këtë formë vazhdo të zgjedhësh dhe të ledhësh me shigjet edhe numrat e tjerë. Është detyra njëjtë, vetëm se ke një numër tjetër, pra numri 90230, pra ledh numrin me klasën të cilën i përket. Dhe në fund, unë i përgëzoj, sepse ishit shumë e ndjendritur në detyrat të cilat ishin të saktuara për t'i bërë së bashku. Ju lumt. Pra të dashur fëmijë, të gjitha këto ishin ushtrimet të cilat kemi përgatitur për ju. Ju dëshiroj punë të mbarë dhe suksese. Mirupafshim.